Pse nuk ka lezet kampionati botëror pa Italinë? Si tha, si Dëgjo mua. Kjo, kjo, bëu me këtë, bëu me Brazilin e përjashtë në botëror. Italia nuk jep kënaqësinë me italianëve kur e shohin. Ai dashka vetëm të drejtë. Bukuron. S'ka, se dëgjoj, dëgjoj çfarë thotë, dëgjoj. Ti dashke veç me të dhënë të drejtë. Po që s'e merr dot. Shtoj fjalinë, edhe kur s'ke të drejtë. Është katër herë kampione bote. Dikur. Jo i herë, po katër Dikur. herë. Po profesor, Për ty, për disa unë jam tjerë nuk tifoz, unë jam Edhe tifoz me Italia- Italinë profesor, për ka Italia sa është vite që fatkeqësi, po na i shpivat e sepse Për futbollit. sa kohë, për sa kohë, ekipi Na ishte një kombëtar Italia. përbëhet nga Interi, nga Lazio, nga Na ishte Roma, një herë Tirana, dhe nuk, na edhe ishte nuk një ka herë Italia. Juventin, Na ishte ashtu një do herë- përfundoj Italia. Ore Zgjedhje Beni, e gabuara, ore Beni. Lojtar të Po si ka mundësi profesor sa herë ka ardhur në studio, Prandaj hall shkoi për Italia Tironën. ashtu, se sa herë ka Ti qenë qajtëm hallin me Juventusi, Tironën, u bën sa dhe me herë- Tironën. Kush? Nuk ti qajmë dot hallet me Italian. Po jo, mër Po çfarë Tironën, them unë? nuk e pse ja, se jemi botëror, Po se jemi kemi botëror, që hallet po. ne. Po I pra. kemi që hallet Tash ne. me Italinë nuk Tashi është halli italisht Ne këtu. jemi komod. Gjej Ne një ekip, shohim, gjej ne një ekip. shohim gjelin e detit që jeni ju. Në fakt gjeli është Jo, është Franca. Franca. Ne shohim gjelin që Ne- jeni ju. ne jemi karnavalet. Që ju jeni Bukuria domethënë botës. ekipi që unë me sa e kam ndjek dhe e kam parë, atë e Brazil. Po. Fal atij tre pikëshi me Kilin, Si, fal fal tre atij pikëshit. tre pikëshi që u hyri. Se Ku, ku, e di ku ku? do ishte Brazili? Ku? Me Paraguajin. Po jo më jo. Për zotin me Paraguajin. Po ne jemi botëror, ti thu do ishte. Po Po mirë ç'është pra ky tash, diskutim? Po edhe jo, mo- Italia, Po, një dëgjoj, gabim, ti pyete një kështu, gabim i pastaj. Bastonit ne ne dolëm nga O, nga profesor, nga nga Profesor, Po. ti jemi realist. Mas katër vitesh do bëhet me 58 Unë jam ekipe dhe tifoz, inshallah unë prapë jam- do hyni. Profesor, unë Ty jam dhe tifoz me Shqipëria. Italinë si puna jote, por ti jemi realist, ka disa vite që Ah, Italia bravo profesor, se po nuk.